Mirë se ardhë të shok, Graniti këtu, sot jena këthy me GTA 5. Sot, masi veq është Halloweeni, kena me bod një epizod shpes, një epizod special, se kështu ton shpesull. Kështu që këtu jo me Alfajetin, që ju folje, ju ka po kryt kungull. Për shumë dhe po, edhe përveç Alfajetin, ta është të pa Mosk, se s'ka po spore me bli Mosk, është edhe Erik Gjerti, që është prej Shqipnisë, ja ku më prezentu dhe para do video. Rigert, a ki nëjë sen special me thonë për Halloween? Nëjë shprejhje, nëjë diçka interesant? Ajde, gëzuar festa të gjithëve. Okej, okay, gëzuar festa, allë pse kjo sënë nëjë farë feste, po prapë se prapë për Halloween bile një mosë banë me njitë. Që këna me bo këtë epizod shok, o me ble një prej motorra o ma të shtrajt, se besoj nëjë herë që këm ble motor ma të shtrajt nga të o, edhe është ekstra për Halloween, ta është përshkoj në shok. Kushtan 2 milion, jo, 1.995.000, do më thonë, thuja 2 milion, për 5.000 po bëhët 2 milion. Shumë i shtrajt, po është pak ekstra, kështu që pe blejnë, aku mlelë që të ditë porë, këgja shumë, si të bëj porë, onë pa i hargju se lo me i herë, kështu që e blejt atash, kina me shku me regullu, kina me posa interesant, kina me bo. Ku të fundit, ku mblej këgja shumë motorra, një 3 vedi, gotë, që ke 3 vedi, ishë po bëhët të blej motorra, kështu që tash veç do të me prit dhe isat në vjen. Edhe me shku me regullu. Hajde, apo veni në ndjen, pina në i qaj. Hajde. Qfar qo e pën të Rigert? Qaj mali. Qaj mali? Ola i zarë që ta ban kja hasbija këtu qajt malit. Kjo s'ko, të në i qestin që pëse ki shef. Në qaj, në i qaj. Muni qaj rusi. A, që apo mlen mot, që qysh mu ka rrit goja pa pi që tho. Hajde, pina i sen, Rigert, pë, shlir pë. Papore është. Pi firma si ka. Mos tani e që shok që kja është për me lëshu muzik. Jukebox i thonë. Që i bjen mën është me zgjell shfar dush. Veq e shte një euro një dolar. Një të kënë se vdija. Apo ta më të lëshu një muzik klasik rock. Hajde ta shre muzikën. Okej. Okay, ishtina një euro. Prap. Na i mur një euro edhe të shojna muzik. Na nuk mënë me një video se nësa ka tonë copyrighti po ne ise. Këto e kena televizorin që Aisha Naisen. Qeta. Ako nëjse, le krejt, le më së lallë me televizor, se janë të filma vizat i mërë që t'ja vlenë mikëshyrë. Nëjse, janë të mirë mikëshyrë, po jo në vetë, ja. Halos në ka orë motorri, po dal njëherë jashtë këshyri, mësë është të dejra të ma pruna i kësh. A, ju qita dhe juve t'jem, o kë këna pjo? Po, po, jashtë. Në metë. Që më ka kopia shok, që ta përdo vëtë po më jashtë të trobot. Qysh bre që është letu pjo, va? Jo më ka letu. Mira, mirë, sa mua në ku. Halos të ardhë motori. Unë halan men nuk kom ardhë. Ha? Halan men nuk kom ardhë edhe mu po... Qa pine, dy gota i pina? Jo, qa i ronë shok. Zdi e këni pa të vedin që folim për qaj. Kur thët njoni, 70 i pi. Edhe ato vish në vëngjes, thët. Qaj rusit. Ka qajrë shok, motori adina mëna në shpejtë. Morëm edhe shkojna me i hargju porët. Halon ma shumë pore. Që pi vjen për qitë motor, digon i hargjojna ma shumë se... Nja 2.200.000 i bota, krejt këmë i hargju për besaj. A mu kina me bot të për interesant. Ekstra për Halloween. Kush ka me dollë sët... Uuu, poj, furt! Kush ka me dollë sët shok për Halloween dhe gjithë mos. Prit, a mu i me hip? O, s'mu i hashtag e bani Halloween, veç hashtag Halloween. Apo vjen të, po, poj, furt, shok, shone, shone. A mu i me hip edhe mu? Qysh posilët kja... E motorët, mund është me i për mas, jo s'ka ven për ty. Edhe do është me i pagu 20 dolar për me mujt me i. A e po t'ka qëtë flok shok? Ua, po i fort. Ja ka vlejt në ashtë ashtu 2 milion. Se këj motor është e mënshme që i shdukët për një aty ovë, mos mën është me blej. Vishë se ke blej qëtë ashtu, o, për pak për roka. E pse i rdhën të këj veni me regullu? Kur kina mujt me regullu që atë nga rosh? Gjithë po arrej shok, gjithë po vide i këtu. Okej, okay, ta është regullojna mirë. Okej, okay, shkojna armorin, s'po koncentrona njerë të këto senet që nuk dokon. Okej, okay, qek janë i diçka që dokot, pi rika shumë mirë, 7400 dolar, nuk është rajt. Po mënej se është rajt për loj, a me lon rjet, ma mirë rjet shok, ma original diqysh po dokot. E, këto, po ma smirë ti koka kejt vetë qysh po vika, se sa mi andru. Kërejt ma të shia po janë, kështu që pëllojnë a qysh është vetë. Okej, okay, kja, edhe kja po, a jo që është tash, ju i gjeta dhe ma të mira shok.
Qto ka kan interesant. Un bashkaj me qto, secondary color, color flame cover ka ka. Tash kur t'jan gjesëm gjyre në dyt, i bjen qatu me kon qasën gjyre qa ja. Motorin, okej, okay. E bojna matë mirë. Okej, okay, me secondary, edhe këto e lojna me ngjyrë dyt. Edhe pja regulloj motorin me shku ma shpejt. Okej, okay. Cëla ma e frekshmja, që kjo përdo këtë shumë e frekshme, sikur me rogë t'i kanë me mytë. Pa lidhje që kjo s'pon pëlqen. Qto pja lojna. Ta është që në ka me tjetër. Okej, okay, kjo është me nëmësi. Wow, qërë në shok. Po, po jegër përdo këtë që to pja lojna. Eksploziv s'ko nevoj. Ban mi anë gjithë shok një bume edhe me qukerin. Motor indikojnë me lona edhe kur t'i shefti është për then. O, oh, sa fart! Jo, s'pja ndraj, qërë në shok dritat i pas ka t'kushe. Pej syve t'i farskullit. Skeletit. Kofë kësë shme i thonë. Ue, që ta shë gjitha një interesant. Okej, okay, po më nëna me po pej që ato pështë. Flamurin e Amerikës, po me shumë pjallon Ghost Flames pjallon qëto. Ose qëto, s'pëdimin. Hajde përshkojna me qëto. Edhe që në kamit, okej, okay, kresorja që është, është në gjyra do më thonë. Nëse kanë shkojna mejt. Qëfar në gjyra po thumë pjallon qëtina? Di kam, dy motora i kam gjelbert, dy motora i kam të kush, këto të po kontrast. Kombinim me ato maskën bëne. Qysh? Kombinim me maskën. Me maskë, portokalta? Po. Ja, ja, po du me bo një të kaltër, se ku mbo kur kaltër. Ose edhe portokalt, s'ka ka keqvish. Ose një gjyrë vjollës. A shkojna me kaltër shok, hajde provoj me kaltër. Hajde, del, del ja, shife keri jem po qëtë flak. Wow, kaltër edhe bardhë. Shumë dzeher po da ka. Pret, pret, se shdo të shumë kontrast me bo qëto. Ti qka kejtë ndryshe që s'ku mbo kor. Me bardh përshkoj. Okej. Okay. Këto vesh që kena në gjyrën e dy, transmission summer në si, turban, height pjashes. 50.000 shok për qatë turban, po s'kam nevoj me andru rotat heqë se i pas ka dvejta shumë të furta. Okej. Okay. Enhancements, bja pojna mës një që përci rota, shumë e rëndësi. Edhe që e shok, a kini mori unaj motor ato? Jo. Oh. Apo qëtë plak, apo qëtë? Jo, jo, qëshu, ej, qëshu shpo më ishe mja qurë rotën sa let. Motori maj let që më ishe mja qurë rotën nga ka qëkë. Qëre që tash? Qëre, qëre, pa jep gaz do t'i eqë edhe pe moj këto që janë ollë gozin o t'i rrë rota qume. Flok, flok shok. Si fëmija po më shtim e bo. Jihuu. Po mytësh, po mytësh. Jo, hec po myt na u knosha. Hajde mëra, hajde për mas, hajde mas me. Prit, ta thiri në më Oh. Te për motar Reforge, që kjo ka shok për Halloween motar. Pretash, dollëm krejt prej motorre. Ja bojna një fata, e nxjerëm telefonin. Okej, okay. Qërë në shok far motorri, zehra. Del që ato për bo? Del ta bëj një fata? Alfajat? Qëtë tash po vi prit? Del kapu me motar, të nxojna një thumbnail. Qërë janë një shok syt? Upu i friction. Ade. Ku je bre burr? Qa dhe? Po ke shto burr, qa po mshtjela shto? Mi merë me, më ndel burr. Qo pisi? Beee. Rej qa të kopën të motorit, të rota e mrom të motorit, këtha u knej, jo jo. Nuk tha shan nej, tjetra në ndil. Qa të? Po jo të rota e mrom, shqip i foli shok edhe smer vesh. Të rota e mrom të motorit. Po? Këtha u knej. Po? Me dojnë foto, kesh pak. Heee. Qashtu, që shfar fatët mirë ta bona, me ta qitë Facebook pa një pa dytët. Pret edhe një tjetër, afro kejt nga të qëto here. Jo, këto bre afro, qa po den tjetër në në kush po të tëtë? Qatu, qak. Këtho kënej. A, fotograf
ç'a je ti? Fotograf profesionist. Foto hashtag fotograf graniti. Fadil Berisha. Fadil Berisha, ç'e? Ta kujtove. E ç'e shok e nxona një foto tjetër të mirë, po s'ja kum kop ato mi kryshi është. Pret edhe një. Afro, afro. Jo më s'afro me mirë ti. Ah, fart foto Fadil Berisha. Ma i mirë shte aja më pra më zvet. Mi, a ishte po ta morë unë që të pak me e testu. Pa në mërë, pa në përmerë në qysh, ma vidhi motor në pisi. Po, du me e testu pak. Ani e testan, kur e blen vetë, për pa lidhe i paguva 2 lena? Jo, si a vlej ka me e blej, s'po e blej ju. Qysh ma po pa jatë, pret pak. Dili ashtë po, dili ashtë, dhëp në autobus, s'ko motor për ty. O, më fali. Dhëp në autobus atër, pes mërë. Sa duket autobus, po duket. Pse motor më atë mirë harro. Bash po jam krenor që e kom blekit motor. Kom përnur shumë që një ovë mi bot 2 milana dhe që e bleva. Jo, se kom nërmen me e ble. Që kjo ke shok vetë, jo s'pes gotë të mashëm, ke veç mi o të regu qitë motorin. Edhe e pot shumë fotografi mirë, jam si Fadil Berisha. Qo s'ju ka piqy, bëjnë një like. Edhe që ose kini me shku na i ka për Halloween, veç baje një hashtag Halloween. Qdo që shqim vitin arshme. Tung tung! Tung tung!